Ta shtën a janë me të mira e bë lak, po kush se dënë kërkëm. Për gjenuseve veshni me dimia për hatër të nonës, e banja nonës e mërën manë. Disha Allah më rezët që ke borë që të vjenë, plaka të mje dhe plesht i lenë. Jena për Kosova Infos edhe pytja jo në sotit është më në po krasimin e kohës që shokon, para luftë edhe që shosh mas luftë. Mas luftë o konë. Ma knaci, ma e ka dit një një tjetrin, shumë ma mira konë. Para lufte. Para lufte. Ta shtëna janë me të mira e bë lak, po kush se dënë kërkonë. Pse? Pse se di. A kanë, a në ka marrë lufta mësysh neve, në liria e njerëzë e spotinë? Nuk e di këtë në herë, me një por pantëllë, asmini, këm rriti, këm shkollu, pa rëgë, pa... Ta është gjithë kjo mirë, si po zëtë i rahat, asë thëmin, asë trit, asë edhe pleshtin të anë u bëllit. Vëllohi edhe pleshtë po, pa shëllohi unë plokat ja, vëllohi pleshtë po, dhe sa po desi në për hotelin, në për sënë, na i morën ftyrën pleshtë. A plokat, vëllohi shikon heroina, bilha i shikon heroina, ta lari shikon heroina, 72 biti bana. Plokat... A ka që s'kan pas në ashti mënyrë me dalë, s'kan pas shkollë? Po, unë e një ditë shkollë se kam. Përime? Pasha zy që pëtë kalëzën... Ti, a që ta të folme sa të mirë, as një ditë shkollë, po ti po doga se më kanë të këta rritë? Një ditë shkollë se kam, 6 djeli kam, i kam krejtë shkollun, edhe krejtë më thujnë djelë të mi si e shku, se s'kun pas bobu më kalion 5, jo, së më ka që kërko shkollë. O mi, gja ku tritë është ndërë të hujë. Ndërë të hujë, me mi gjenë jëmë ri. Nona ka dalë? Nona, jo, lasë më ka dalë, për më ka dikë edhe jo e ri, 54 vjetë, që shtë. Po tash kur ishe reja, tua, të reja të këshikeve, shumë, gjash. Si do një vjerat, shka probleme, a probleme të e vjera, a probleme të reja? Valohi, pasha zëtin edhe të vjerat. Përime? Se edhe vjera tash reja nuk mundet që shqena kona. E vërtet? Na tash atë se të otin e atjesis muna, gjoli jemi për u tash. E vërtet? E reja ko qef me dollë, është shkollone, ko qef në shëtit. Unë e 3.000 akum rritris. Përime? Edhe jem të rrit gjollin 2 vjetë e gjysë alo. Kom rrinë në punë, gjollin në punë. A po tjep këta me rrugën reja, a po të sajgjis në i të rrugën? Unë sajtis, s'ko nevoj se e kim benzin, e mjepin djelë, veç... E një që nërë benzin, ku me shpëndat, benzin... Valla, faleminirës shumë. Jo, valla, valla, për Albin Kurtit, valla, jena i ka kënaq të pleçni. Ka një që në rrit, anite, e mërët me rritin që të pojnë. Po, këna morë 120 euro. A një po, 20 euro kupi merë, 20 euro dy paqeta shiqera. Faleminirës. Ma shumë. Reja, tu në gjosht, i kom kur laf me ty të kështi, po unë... Po nëj... Allah, hile kur dërshna për dasma, na për ditat grave, tash më kanë kalu, po, me të gjashta të reja. Atë marri lakmi vjera të reja. Po, qëfar, po, kush piqet, më zdollin as veshin, as... Përim, jo, jo, as del, kush më pej ma thute, as ditat grave, as kit pone, as eq. As shkën kështë me zveshe gratë për di Bajrama, bile më veshë për hatër njërën, e di minja. Kës nuk veshë. A ju ke bile kër i ke marku? Po, vallohi. I ka nërman që atë? Nërman, po bile që të që jam me vëgle, ajo, s'ka bile hecë, është shkollune, qëfar si i kanë qitë për i përdërimit, krejt. Përrim, a ki qef mi pa? Vallohi, po. Valla, nga shka po të thamë, i thamë banë thiri e djemëve të piqëtunhit, nga në shapë ju thamë o djemë, të të gjash djemë, folgjë nuseve veshni me dimia për hatër të nonës, e banja nonës e mërën malë, masë ki qëhë mi pa. Jo, loj kam, e kur... A ma shumë rejat janë që ta me ty, a me burin tanë? Jo, lo, me këto. E di që vjeri ma shumë dohët, valla, hipu. E di pse, se kjo zbërtet. Kësë bërtet, kë që është... Kësë di punë të shpia, se ti këti i di kreci si... Po, une më si dosha ma fërë përdhim të për qka rejat se djeltë. A ma të zdojnë ti, vallahi, e di... Ja, vjera ti do kërkosh. A vjerim po... Bile një unë a thë keni dit i shalla më rezët që ke borë që të vjenë, ploka ti mje dhe pleshti lenë. Qërë kretë kjena kanë më përë. E vërtet, atrujtë zotë i halë, e ishala mërë zotë jetoni. Nuk e ishala mërë një zotë kërë shonë i ditë, o më thu që mu kanë vesh këtë, të të gjashtë atë reja me dimia, e janë kërë, e di që pjaki kam i thonë, e që të nëve, se si janë me dimia për juve. Dytë më dha o jatë më kanë vesh. Për një me? Valoj, dytë më dha o jatë, se rejën e modhe e këmë para luftet më.
E ma lutem mos po veshin. Jes po veshin. Jes po bakosh dosh në zemra jem, ne për restoranta. Po e vërtetë. Lesh pilynin shpe. Po s'pi thirë më në kosh, ase din që e pleç kanë më bave këto. Po thujnë, s'ki di qka lipë një pleu ka cilë. Se muzika ma. E, faleminderit shumë trujtë zoti, e ishala më rëzot ki jetë gjatësit ma. Ishala, që ky pleu ku e ma nuk fyllë, djelë të nënë, veç të në aman, bëllaf, ky ma nuk fyllë. A, ky ky me reja, ky i kap me reja, shejtani. Faleminderit, faleminderit shumë halë, trujtë zoti. E jo të dashurit e me e mos të androni, sepse gjonat e mira i sjellin veç na. Jem Kosova Info që informon për gjdo gjo, rëni me neve.